Sot në kontrast i ftuar Vangel Dule, kryetari i partisë Bashkimi për të drejtat e njeriut. Se Vangel Dule zgjodhi koalicionin me Berishën dhe jo Partinë Demokratike Zyrtare. A është himara betejë kryesore elektorale PBDN në 14 maj? Pse u prishë raporti me kryeministrin Rama dhe a ka ndikuar Athina në pozicionimin e PBDN për zgjedhjet lokale? Për të gjitha këto tema sot në kontrast ora 14, Vangel Dule përballë gazetarëve Denis Mingat dhe Lorenz Vangelit.